Duke parë situatën e krijuar në Partinë Demokratike dhe për të marrë një informacion më sakt për delegatët, sot kemi ardhur kryetari Degës nr. 3 Gzim Demushi, dy kryetare grup seksioni dhe unë që jam sekretari përgjithshëm i Degës nr. 3. Dhe nga evidentimi që bëm, nga gjithsej 89 delegatë që ka Dega 3, kanë firmosur 77 delegatë, 6 prej tyre, duke qënë se ne i dim, janë emigrant, 6 nuk kanë firmosur. Po doni, mu t'i lëzë dhe emrë? Po. Gëzim Demushi, Ilir Uka, Ensa Basha, Leonard Çami, Selaudin Kraja, Shkërqim Gjaferi, Bujar Hoxha, Aida Sheu, Soven Sheme, Andi Musabeliu, Denisa Keri, Ledor Marku, Myfit Tafaj, Artemisa Mëzyri, Geri Kurti, Isidor Lirza, Kleti Kalaja, Migena Beleku, Violeta Senka, Artan Lika, Devi Preza, Elton Nasto, Enis Qasli, Kujtim Mezini, Mentor Daja, Rapo Kula, Shipe Zajmi, Sokol Sheme, Viron Mahmudaj, Akron Sadaj, Altin Rada, Bardhyl Lamçe, Bedri Istrefi, Bestik Braja, Bledar Hima, David Hoxha, Elton Çaço, Enis Pregja, Elis Hamzaj, Edhem Beleku, Fation Çolaku, Fiqëri Haxhiaj, Fitim Tafaj, Florida Karaj, Gëzim Sheqeli, Ilir Gazheli, Leonard Uka, Lorenz Rjolli, Mentor Gjebra, Nadire Lica, Norges Reka, Rahim Neziri, Romina Koroli, Rushdi Kushta, Shaban Shutina, Aldo Imerlari, Kejdiz Mëzyri, Brilant Gjika, Emilian Shabani, Alban Haji, Nezir Neziri, Morina Rulli, Olta Almeta, Malvina Ciba, Brunilda Kaloverja, Eri Gjaferi, Alda Limani, Gerhard Zekthi dhe Iris Daja. Të janë personat që kanë firmosur.